Pas lajmit Miroslav Lajçak i dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, po largohet për një tjetër detyrë, shumë u habitën nga lajmi se Gabriel Escobar, ashtu si dhe Lajçak, nuk do të shihen më në Beograd dhe Prishtinë, në rolin e dërguarit special të SBA-s për Ballkanin Perëndimor. Pasi sipas Dash, ai po shkon në një tjetër mision. Deri më tani nuk dihet nëse dhe kush së bashku me pasardhësin e Lajçakut, Borut Pahor, në periudhën e ardhshme do të tentojë që në emër të Amerikës dhe Europës të normalizojë marrëdhëniet Beograd-Prishtinë, por gjithsesi rezultatet e Escobarit mund të analizohen. Milica Andriç Rakić, drejtore programit të iniciativës së re sociale nga Mitrovica Veriore, kujton se në fushatën zgjedhore administrata e Biden premtoi se do të mbështesë rolin kryesor të Bashkimit Evropian, si ndërmjetëse në dialog, dhe ata vazhdimisht i qëndruan këtij pozicioni. Fokusi më i madh i generalit amerikan në dialog ishte pozita e komunitetit serb në Kosovë, përmes formimit të asociacionit, por nuk pati rezultatet prekshme, gjë që zyrtarët e Departamentit Shtetit e pranuan dhe hapur. SBA-t kanë patur një partner Kosovë me qeverinë e Albin Kurtit, dhe kjo ndikon ndjeshëm në aftësinë për të zbatuar vizionin e tyre për një Kosovë europiane. Escobar ka qenë prej kohësh fytyra e strategjisë dhe kontributit të SBA-s në dialog, por ashtu si ndërmjetësi kryesor Lajçak, ai ishte i kufizuar në marrjen e vendimeve, si për Karotat ashtu dhe për Shkopinë. E përshkroi ajo situatën për median serbe Danas. Sipas saj, si rezultat, dialogu në vend që të ishte një mjet për rregullimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë u shndrua në një aparat të zjarfikës dhe tani dal nga dal po bëhet burimi i zjarreve dhe krizave të reja. Në mënyrën që roli i SBA-s, pra i dërguar i saj, të ishte më efektiv, duhet kishte vullnet që SBA të përfshiheshin më shumë në dialog, në vend që të uleshin në dhomën tjetër teksa negociatat vazhdonin, por Amerika nga respekti për partnerët e saj Europian dhe Bashkimin Europian nuk e bën këtë gjë, të paktën administrata e Joe Biden. Kjo është arsyeja pse emërimi i mundshëm i pasardhësit e Escobar do të varet tani ndoshta nga vlerësimi i Departamentit Amerikan të Shtetit, nëse në hierarkinë ekzistuese dhe kompetencat e dërguarit, ai ose ajo mund të kontribuojë në dialog më shumë se disa nga pozicionet e përhershme në Biron për Europën dhe Euroazin, vlerësoi Andriç Rakić. Edhe studiues i rrugës së tretë të re, Dragoslav Rasheta, theksoi se për momentin nuk ka asnjë informacion të besueshëm dhe as fashetheme se kush mund të jetë i dërguari i special për Ballkanin Perëndimor. Në radhë të parë, për shkak se administrata Biden, për shkak të balancës së pushtetit ndërmjet demokratëve dhe republikanëve në Senat dhe në Komisionin e Punëve të Jashtme të Senatit, kanë patur shumë probleme me vendosjen e diplomatëve gjatë tre viteve të mëparshme. Emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, në një konferencë për media, ka folur për takimin e fundit që ka patur në Washington me emisarin slovak Miroslav Lajçak. Ai ka thënë se nga vizita në SBA, Lajçak ka marrë për kraje amerikane për dialogun dhe për rrugën që ai ka zgjedhur në negociata. Diplomati amerikan gjithashtu ka thënë se me Lajçak ka biseduar për strategjit se si do të vazhdohet implementimi i marrëveshjes së Ohrit, për çështjen e dinarit dhe për gjetjen e një zgjidhje. Një gjë që e ka marr nga kjo vizitë është që SBA-ja do të vazhdojë të përkrahë dialogun dhe të mbështesim rrugën që ai ka zgjedhur. Kemi folur për strategjit, për atë se si do të vazhdohet implementimi i marrëveshjes së Ohrit, dhe gjithashtu edhe për çështjen e dinarit. Kto kanë qenë dy temat kryesore të takimit, ka thënë Escobar. I dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor ka potencuar gjithashtu se formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe dhe Këshilli i Evropës janë dy procese të lidhura me njëra tjetrën. Në konferencën për shtyp, si emisar amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel ka thënë se është e vështirë të kuptohet se përse Kosova nuk po i përmbush obligimet e saj ligjore. Diplomati amerikan ndër të tjera është shprehur i shqetësuar që Kosova mund të mos i ketë votat për Këshillin e Evropës dhe se mos procedimi me asociacionin do të sillte vonesa të tjera.
Emisari amerikan Gabriel Escobar në konferencën e fundit për media para lëvizjes drejt angazhimit të ri diplomatik ka folur edhe për fushatën ndaj tij dhe bashkëshortes bërë nga një vet identifikuar si gazetar nga Kosova, i cili përmes një websajti ka shpërndarë informacionet pabazuara se Escobar është shkarkuar dhe se gruaja Escobar ka pranuar fonde nga qeveria e Serbisë. Emisari amerikan ka thënë se gjithçka që është thënë nga një gazetar i pretenduar është një gënjeshtër. Escobar ka deklaruar se nuk është shkarkuar nga pozita e tij dhe se bashkëshortja s'ka marrë asnjë fond nga ambasadat me të cilat ka bashkëpunuar. Gjithashtu ai ka demontuar dhe pretendimet se ka lidhje familjare me një avokat në një firmë ligjore amerikane. Për dezinformimin që është prodhuar përgjatë fundjavës nga një ashtuquajtur gazetar që ka thënë se jam shkarkuar apo për lidhje me qeverinë serbe, dua të them direkt që gjithçka në atë raportim është një gënjeshtër. Një gënjeshtër lehtësisht e verifikueshme. Para së gjithash, unë nuk jam shkarkuar dhe çdo kush në dashë ka verifikuar. Së dyti, gruaja ime asnjëherë s'ka pranuar para nga asnjë qeveri e huaj. Bashkëshortja ime në secilën ambasadë për të cilën ka punuar, si në Bolivi, Portugali, Itali, madje edhe në Serbi, e bën në kontakt me njerëzit dhe pa asnjë pagesë apo kontratë dhe s'kam asnjë lidhje familjare për avokatin e pretenduar në firmën ligjore, ka deklaruar Gabriel Escobar. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i cili në cilësinë e dërguarit special për Ballkanin Perëndimor ka qenë involvuar në bisedimet Kosovë-Serbi, ka treguar se e ka zgjatur mandatin e tij për një vit shtesë, pasi besonte se do të kishte më shumë progres për zbatimin e marrëveshjes së orit. I kam bërë 3 vite mandat, faktikisht kjo punë është 2-vjeçare, por më herët kam kërkuar që të mbetem edhe një vit, sepse vërtet atëherë besoja se deri në fund të vitit do të kishim më shumë progres në zbatimin e marrëveshjes së orit. Se do të kishim implementim të plot të kërkesave që duhet përmbushte Serbia, si dhe të asociacionit komunave me shumicë serbe, dhe se do të ishim në gjendje që ta çonim Kosovën më afër integrimeve europiane, nëpërmjet partneritetit për paqe dhe kandidaturës për anëtarësim në Bashkimin Evropian, ka theksuar Gabriel Escobar.